Policia e Elbasanit së bashku me forcat e rneja kanë gritur pikë kontrolli në rreth udhëllimit të Bërdasheshit. Ky kontroll ka ardhur mbas ekzekutimit të Bujar Çeles, vëllai Italo Çeles, i cili u ekzekutua mëngjesin e sotëm duke konsumuar kafen e tij në një bar kafe në zonën e Bërdasheshit. Tre atentatorë, të cilët kanë qenë në uniform policie, janë drejtuar në fshatin Muras, ku kanë ndjekur dhe automjetin e tyre. Detajet e reja janë zbardhur mbrëmjen e sotme nga ekzekutimi Bujar Çeles, të vrarë mëngjesin e sotëm në ambientet e jashtme të një lokali në Elbasan, ku autorët kanë qelluar me tre armë të ndryshme me silenciator. 10 raforcat të rënjes kanë zbarkuar në qarkun e Elbasanit, në kërkim të autorëve të vrasjes së Bujar Çeles, vëllai të Tau Çeles. Policia e Elbasanit dhe rënjeja kanë ngritur posto bloqe në rreth rrotullimin e Bërdasheshit, ndërsa forcat e shumta policie janë vendosur në ndjekje të një makine, e cila nuk i është bindur urdhrit të patrullës për të ndaluar duke u larguar me shpejtësi. Ndërkohë mësohet se janë shoqëruar edhe 6 persona, të cilët mendohet se kanë lidhje me ngjarjen. Gjithashtu Renea dhe Shqiponjat ndodhen në aksin Elbasan-Zibrak, duke krehur zonën dhe rrugicat më të thella të Zibrakës në zonën përreth. Bujar Çeles u ekzekutua mëngjesin e sotëm në vetëm 60 sekonda jashtë një lokali në Elbasan, ku po pinte kafen. Çela ishte një person pa precedent penal dhe punonte si taksist në të Zezë, ndërsa ekzekutimi i tij dyshohet se mund të jetë hakmarrje për aktivitetin kriminal të vëllait nga persona të maskuar si policë.